Për disa muajsh, Argjinatura e përroit të Zaranikës ka filluar të dëmtohet. Banorët shprehen se me afrimit të sinës së dimrit dhe reshjeve të shiut bën shqetësim serioz. Argjinatura në përroin e Zaranikës është dëmtuar sërish, duke nxjerr në pa punimet pa cilësi të vitit të kaluar. Unë jam vendali, këtu kam shpinë. Kjo Zaranikë, në me menjë ka qenë pru, pa asaj shtres. Aja vjetre ka qenë shtres e mirë fërt. Tani, të punimet që i ba mrapa, janë një qikë me cilësi të dobet. Vazhdojnë, bënë 100 metrë dhe lenë, marojnë fondet. Kur e fillojnë, joja ka fondet a marojnë. Bënë 50 metrë, 100 metrë dhe lenë për gjusë. Tani, reshje e shiut e kanë dëmtu kompletit e generaturën, që si e kanë bërë. E duke vetë zdo gjemë në sy. Zaranika ka qenë shumë e rrezikshme, ka pas rasë i hytë e ujtje dhe mërë në qytetë. Edhe po nuk bunë dorë të regulojnë, ke punë edhe mund vazhdojë. A shemë dy tërherë pritë dhe ajo Argjinatura dje poshtë. Sa herë ka reshje shiu, niveli ujit në përroin e Zaranikës rritet ndaj banorët ndihen të kërcënuar nga përmbytjet. Po, për duket vetë ata gjatë kohë gjatë ju, ata duken, po s'kam çfarë të them. Është rrezikshme për ju? Gjatë sinjës së dimrit që po. Po, ne kemi rrezikun në të lartë, po në posuboni e lartë është problem është. Po nemat janë bërë edhe para dy vitesh, e bën sot, po prish nesër. Shikoj i dha Zoti e reshjet që e ngritën zgarën, ke prita. Të investosh ti me zgara, me hekra, materiale të gjitha, edhe të vijë një ditë reshjesh edhe ta kthejnë të përmbysin të gjitha gjërat. Bashkia Elbasanit e kontaktuar nga Report TV tha se kërkohen 3.5 milion euro për rehabilitimin total të përroit të Zaranikës me gjatësi prej 5.2 km. Projektin thën zyrtarët vendore e kemi dërguar në Ministrinë e Bujqësisë, ndërsa me fondet e saj ka parashikuar 26 milion lek për riparimin e çarjeve të Argjinaturës. Këto ndërhyrje mund të ulin rrezikun gjatë dimrit.